Faleminderit juve për ndjekjen e fillimit punimeve të samitit rajonal që bashkon përpjekjet tona të vendeve të rajonit kundër ekstremizmit dhunshëm. Ju kujtoj që ky samit është i pari pas samitit të organizuar nga Shtëpia e Bardhë dhe Departamenti Amerikane i Shtetit në Washington për të bashkërenduar agjendat në nivel global lidhur me luftën e përbashkët kundër terrorizmit, duke konsideruar qasjen e përgjithësuar të forcave shoqërore, shtetërore, institucionale në secilin prej vendeve, por dhe bashkërendimit ndërmjet vendeve, veçanërisht në rajonin e Ballkanit, për të pasur rezultate solide dhe qëndrueshme në luftën kundër ekstremizmit dhunshëm. Unë e theksoj dhe e kam theksuar në vazhdimsi, asnjë vend nuk është i parrezikuar nga rreziku i terrorizmit dhe ekstremizmit dhunshëm, ashtu si kundër nga ana tjetër asnjë vend i vetëm nuk arrin dot të korrë sukseset qëndrueshme në kohë, në rast se nuk bashkon forcat, dhe në rastin konkret, me shoqërinë civile, me komunitetet vendore, me pushtetin vendor, dhe veçanërisht, rast specifik për Shqipërinë, por jo vetëm, edhe me komunitetet fetare, cilat në vendin tonë luajnë një rol kyç, për sa i përket jo vetëm harmonisë ndërfetare dhe shoqërore, por edhe edukimit modeleve pozitive, lidhur me praktikimin e fesë dhe mënjanimin e shembujve radikal të praktikimit fesë. Sot ishte dita e parë e samitit rajonal, për cilin dua sinqerisht të falenderoj zonjën Sewell për kontributin, ashtu siç dua të falenderoj edhe qeverinë e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, ditë gjatë cilës u hodh dritë nga gjithë aktorët kyç në Shqipëri dhe në rajon, të shoqërisë civile, të komuniteteve vendore, të përfaqësive fetare, të qeverive sigurisht, lidhur me mënyrën e evidentimit më të mirë të problemit, lidhur me ekstremizmin e dhunshëm, lidhur me shkëmbimin e informacionit, lidhur me shkëmbimin e praktikave më të mira në kuadër të luftës tonë përbashkët kundër ekstremizmit dhunshëm, lidhur me shkëmbimin e eksperiencave jo fort pozitive, prej të cilave duhet mësojmë gjithë bashkë, dhe lidhur me hartimin e planeve të punës, të agjendave kombëtare, por edhe rajonale, ashtu siç edhe globale, për përballimin e këtyre sfidave në mënyrë të përbashkët. Samiti vazhdon edhe nesër me duke përfshirë të gjitha qasjet, të gjitha dimensionet e një fenomeni që nuk mund, në besimin tonë, të trajtohet vetëm me instrumenta politik, vetëm me instrumenta ligjor, vetëm me instrumenta represiv, por duhet një qasje e përgjithshme 360 gradë, ku shoqëria të përfshihet më shumë, ku komunitetet vendore në çdo qelizë të përfshihen më shumë, ku harta e riskut të jetë evidente për të gjithë, dhe ku zëri i medias, zëri i shoqërisë civile, zëri i komuniteteve fetare, zëri i individit në fundit bashkohet me energjitë e institucioneve për të pasur rezultate të qëndrueshme në luftën kundër ekstremizmit dhunshëm. Kjo është një sfidë që vazhdon. Kjo është ndër ato sfida që kërcënon më së shumti vlerat e shoqërisë, por që meriton sepse e ritheksoj, askush nuk është imun nga rreziku i terrorizmit. Unë e thash në fjalën e hapjes, pavarësisht faktit që Shqipëria duket sikur nuk ka probleme lidhur me çështjet e ekstremizmit dhunshëm, pavarësisht se rajoni duket që sot për sot vetëm eksporton luftëtar të huaj, premisat që problemi të kthehet në problem edhe në shtëpinë tonë, ekzistojnë dhe janë aty. Dhe do doja të huazoja
ato që tha dhe zonja Syll në parashtresën e saj, ne duhet ndalojmë që familjet, shoqëria jonë të kërcënohet nga terrorizmi, ashtu siç duhet ndalojmë që fëmijët tanë, të rinjt të kërcënohen nga rreziku i terrorizmit në vendin tonë, rajon, por dhe më gjerë. Faleminderit shumë. Honor to be here at the Albanian-hosted Regional Summit on Countering Violent Extremism, and to be here in partnership with Minister Tahiri, whom I first met in Washington when he came to the White House Summit on Countering Violent Extremism. And I think, today's session was extremely productive and very revealing in the members that participated in the agenda that we discussed. The Albanians have invited members of civil society, religious leaders, a wide cross-section of people who are absolutely critical, as the minister said, to a sustainable and comprehensive solution to the challenge of violent extremism, which is really a generational challenge. And one of the reasons why President Obama and Secretary Kerry hosted the White House Summit on Countering Violent Extremism was to really open up the aperture for how we thought about this collective, communal, global problem, to recognize, as Minister Tahiri said, that repressive means that responding after the fact, that the use of military and intelligence and law enforcement tools alone will not suffice to prevent the next generation of extremists from arising. And so at the White House Summit, we really emphasized the need to look at root causes, at push factors, and the need to call for all elements of society to join in an effort to address them. Here, under Albania's leadership, the first regional summit on countering violent extremism has been held, and it has been, just in its first day, a tremendous success and an affirmation of the global approach that UN Secretary General Ban Ki-moon, that President Obama, and that more than 60 global leaders endorsed just in February. Here in today's summit, there's been a regional focus with very many important regional leaders from different elements of the government and from different elements of the society coming together to share best practices and talk about how they can develop national action plans or national strategies, as well as pursue regional cooperation. And I'm pleased and impressed to note that Albania has already begun formulating its national strategy on countering violent extremism, and we look forward to learning more about that as it is finalized. But as the minister explained, it is very much following in the premises of a comprehensive approach involving civil society and really thinking about how to protect communities and the next generation of children from being recruited by nihilistic lies of violent extremists. So it is with great delight and great gratitude that I have been able to be here on behalf of the United States of America with a large delegation to witness this very first regional summit hosted by Albania, and I congratulate you, Mr. Minister, on what is a very professional and very interesting and very important event. Jemi Samargjiu nga Top Channel Television. Një pyetje për ndihmën sekretare dhe një pyetje për ministrin. Zonja ndihmën sekretare, le të themi, situata e fundit në Maqedoni është pak e tensionuar, ka pasur një incident në Kumanov, po ashtu dhe ato bombat e Zaevit, përgjimet e dala nga ana e Zaevit. Do doja një koment tuaj në lidhur me këtë gjë, sepse nga ana e Gruevskit, ajo që ndodhi në Kumanov është quajtur një grup kriminal terrorist. Dhe për ju, zoti ministër, edhe ju keni cituar gjatë fjalës tuaj paradites se padrejtësia shoqërore, përjashtimi social janë tendenca për ekstremizëm të dhunshëm. Mund kemi një artikulim më të drejtë për drejtë për këtë? The situation in Macedonia is, of course, of great concern to the United States as well as to the international community, and we have communicated our call for restraint on the part of all parties and the need for de-escalation of the tensions. It's essential in our view that the government continue to respect the right of free assembly and that freedoms remain for the population to express its discontent. Similarly, we've urged the opposition to return to Parliament to begin the dialogue that's absolutely necessary to resolve this matter. We, of course, look forward to intensive investigation to determine the facts of the matter at issue,
and we will support all efforts in that regard. Ndoshta meriton 2-3 ditë summit për t'i dhënë përgjigje, sepse në fakt ajo që edhe kemi thënë në vazhdimsi edhe është theksuar nga presidenti Obama që në summitin e Washingtonit, por edhe është evidentuar nga të gjithë ne, ka të bëjë me faktorët që ndikojnë në nxitjen e praktikave terroriste apo të ekstremizmit dhunshëm. Dhe këto sigurisht fillojnë nga varfëria, nga papunësia, nga mungesa e zhvillimit ekonomik, nga mungesa e perspektivës dhe punësimit për të rinjt, ashtu siç ne besojmë që terrorizmi përpara se sa të parandalohet dhe luftohet me ligje dhe me armë, luftohet sigurisht me dije, me edukim, me punësim, me zhvillim ekonomik, cilat janë armë shumë më të forta se sa përgjigja reaktive e secilit shtet apo e koalicionit shteteve kundër çdo tendence ekstremiste në çdo cep të globit. Unë besoj komenti që bëri zonja Sull lidhur me situatën në Maqedoni është shtërues. Qeveria shqiptare e ka bërë të ditur qëndrimin e saj, ashtu siç edhe unë e thash në parashtresën e paradites, unë besoj instrumentalizimi politik i luftës kundër terrorizmit është po aq i keq sa pasojat që sjell terrorizmi, dhe është shumë e domosdoshme ta evidentojmë si të tillë pra luftën kundër terrorizmit si një prioritet mbi çdo prioritet kombëtar, mbi çdo prioritet politikës ditës, sepse i tillë është për sa kohë rrezikon vlerat e shoqërive tona pa dallim. 24. 2 pyetje, një për zonjën Sewell dhe një për ministrin Tahiri. Zonja Sewell, kur flasim për ekstremizmin e dhunshëm, çfarë keni parasysh? Ekstremizmin fetar apo dhe lloje të tjera të ekstremizmit? Dhe një pyetje për zotin Tahiri, nga çfarë lloji ekstremizmi kërcënohet realisht sot Shqipëria? Faleminderit. It's an excellent question about violent extremism, and it's one that was discussed today in the proceedings, as well as a topic of discussion at the White House Summit on Violent Extremism. The reason we in the United States have used the word violent extremism is to make it clear that extremism does not belong to a single religion. Extremism is problematic when it is linked with violence, and it is problematic regardless of the ideas or origins from which it stems. And so the use of the term violent extremism is meant to be ecumenical, to capture all variety of extremism, whether it is, well, I won't even list because then you get into issues of what you leave out, but it is meant to be all-encompassing because the United States condemns violence in any form and is concerned about any form of extremism that will promote or endorse violence. Pavarësisht se nuk besoj do arrit dot të jap një përgjigje shtëruese, por sigurisht sot Shqipëria përballet me një sfida që përballet çdo vend në botë lidhur me ekstremizmin, dhe dua të përsëris atë që tha dhe zonja Sewell lidhur me domosdoshmërinë tonë për të mos ta veshur ekstremizmin e dhunshëm, patjetër me një besim fetar të veçuar, apo me një kombësi, apo për t'i veshur kostumin e politikës ditës. Shoqëria shqiptare sigurisht sot ka rreziqe ndaj cilave i jemi të ekspozuar. Këto janë qoftë për sa i takon mungesës së integrimit social apo përjashtimit social, mungesës ose ekstremizmin ekonomik, po them, lidhur me pamundësinë për të parafruar për aq sa mundet apo për të integruar për aq sa mundet shtresat e shoqërisë lidhur me zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, ka sigurisht probleme sa i takon kriminalitetit, ka sigurisht probleme sa i takon korrupsionit. Qeveria shqiptare ka bërë hapa të vendosur, qoftë në reforma, qoftë në rezultate lidhur me goditjen e kriminalitetit, korrupsionit, reformimin e sistemit, por të gjitha këto
nuk mjaftojnë për të bërë atë që duhet bëjmë gjithë bashkë, përfshirë shoqërinë, përfshirë komunitetet vendore, përfshirë median, përfshirë komunitetet fetare, për të luftuar ekstremizmin e dhunshëm. Është kjo arsyeja pse me luftëtarët huaj kemi rënë dakord që nuk quajmë vetëm marr shembull shqiptarët që nisen në Siri, por dhe qytetarët serb që nisen në Ukrainë për të luftuar. Pra, nuk ka një kostum për atë që quhet ekstremizëm i dhunshëm, për sa kohë ne bijem dakord që në të tillë kategori futen të gjithë ata ose gjithë ajo praktikë që rrezikon në themel vlerat e qytetërimit ton, vlerat e shoqërive tona. Ndimalas nga Gonçenov. Zonja Sjua, është publikuar një raport i Departamentit të Shtetit sipas të cilit në të cilin thuhet se Shqipëria është një vend i rrezikshëm dhe këshillojnë qytetarët amerikanë të bëjnë kujdes kur udhëtojnë drejt Shqipërisë. Keni gjë për të shtuar çfarë do të thotë kjo që Shqipëria është një vend i rrezikshëm? Si e komentoni juve? Thank you for the question. As Minister Tahiri said, the problem of violent extremism is a problem for all states. There is no nation, there is no community that is immune to the reach of terror networks. And so, like many countries, Albania faces the problem of both the lure of violent extremism bringing its citizens outside of its country, and it also faces the issue of being a potential transit point for foreign terrorist fighters simply by virtue of its geography. This is not unique to Albania. These challenges are global challenges, and the reason why we have to come together as a united effort, as a global effort with regional manifestations and with national plans is because we are all at risk of violent extremism, and we must all, as Minister Tahiri said, become a part of the solution. This is clearly one of those challenges of globalization that affects everyone and is too big and too interconnected for any one actor to solve, and that's why conferences like today's Albanian-hosted summit on countering violent extremism is so very important.